Në ndalin pak të ekonomia familjare dhe krasime që mund të bëjmë me zërat në bugjet, krasime me shtetet tjera, pra nuk e di si e shini ndarjen e këtij bugjeti në zërat përkatës dhe impakti që do ketë tek ekonomia familjare, sepse ajo na prek gjithë. Ekonomia familjare në këtë rast lidhet në pjesën e bugjetit me atë që akordohen fonde publike për individët ose për familjet. Rastin konkret lidhet me ndihmën ekonomike dhe lidhet me pensioni. Pensionin në tërsi, jo vetëm pensionin shtetëror, për një individ pensionist i cili merë pension si pasoj kontributeve të tia. Në projekt bugjet është parashikuar në këtë rast si do ketë një indeksim të pensioneve, dhe këtu ka një debat edhe me zvest ekspertëve si studiuesve të ekonomistë nëse indeksimin do të quajmë një rritje pensioni apo do të quajmë thjesht indeksim, pra pa i vënë pa e mërtuar si një rritje. Në rastin konkret, unë mbështes pjesën që indeksimi në vetvete është një rritje, sepse nëse një pension është 14.000 lekë dhe si pasoj indeksimi do bëhet 14.500 në vlerë ai do rritet, por kjo vlerë nuk është se rritet në aspektin e fuqisë blerëse të tia. Ndërsa në aspektin fuqisë blerëse, ky pension quhet indeksuar sepse ti blen të njëjtën sasi malli që ke blerë më parë, për shkak se aktualisht kemi një normë më të lartë inflacioni, një rritje më të lartë të çmimeve. Dhe në këtë aspekt do themi që ky projekt buxhet nuk sjell asnjë risi për familje, pasi nuk do kemi një rritje të pensioneve, nuk do kemi një rritje të ndihmës ekonomike, pra vijon të ndiqet e njëjtë politikë ndihmës ekonomike ose ndihmës sociale për këta grup ose për këta grup mosha, për këta individ të cilët përfitojnë të ndihmë ekonomike. Ju kuptojtë, por në krahasim me vendet e tjera të OECD-s, çfarë mund të themi për Shqipërinë në këtë moment? Në këtë moment do ndalesha tek ajo që qeveria ka si objektivin themeltar që lidhet me pjesën e rritjes së pagave. Aktualisht neve thamë që qeveria parashikon të ketë një rritje pagash dhe për ta realizuar një mesatare për 900 eurosh. Nga të dhëna që unë kam nxjerr duke për të një konfrontim me të dhënat e OECD-s, neve kemi që aktualisht duke referuar të dhënave të instatit në 1 janar të 2023-shit, ne kemi 184.000 punonjës buxhetor, që do thotë janë punonjës të cilët paguan me paratë publike edhe përfshirën të gjithë sektorët. Dhe nëse ne verifikohemi numrit të banorve, atëre, për çdo 15 banor, në Shqipëri kemi një punonjës buxhetor. Ndërko, ky raport ka qënë në vitin 2014, 1 me 34, pra për 34 banor ne kishë një punonjës publik. Këtu ne në këtë rast bëjmë një dalim shumë të madh me rritjes në mënyrë të ndjeshme të numrit të punonjësve publik, kemi njëkohësisht dhe një rënje të popullatës, dhe janë të njëjtët individ të cilët ofrojnë të njëjtën cilësi shërbimi, ndërkohë që paga do rritet, dhe kjo bën përplasje pasi nuk rritet në bazë të cilësisë së shërbimit, të produktivitetit të tyre ose të rendimentit të tyre. Njëkohësisht, një krahasueshmëri e dytë, të cilën ne do ta bëjmë krahasueshmëritë me vendet e OECD-s. Sërish, nëse ne verifikohemi 1 janari të vitit 2023, raporti mes punojësit buxhetor dhe totalit të punësuarve në Shqipëri është 25.7%. Ndërkohë që ky raport, po ta krahasoj me vendet e OECD-s si një mesatare, është ky raport është 17.7%. Në Shtetet Bashkuara ky raport është 15.2%, në Itali është 13.4%, dhe në Gjermani 10.5, si do thot, në total në 100 punonjës, neve kemi 10 punonjës në sektor publik në Gjermani dhe 90 punonjës si kemi në sektorin privat. Në 100 punonjës në vëndet e OECD-s, si mesatare, ku vëndet e OECD-s e mundet më të zhvilluara në të gjithë botën, kemi në 100 punonjës 17.7 ose 18 punonjës si kemi sektorin publik, dhe diferenca në këtë rast, 82 punonjës është në sektorin privat. Ndërkohë në Shqipëri, kjo mesatare është në çdo 100 punonjës, 25 i kemi në sektorin publik. Pra, në çdo 4 punonjës, si derdhin siguracione, blerën e tyre të detyruar për kontributet shoqërore dhe shëndetësore, kemi
25. Pra kjo tregon në këtë rast se në 4 punonjës të kesh një në sektorin publik si një raport shumë shumë i madh. Dhe janë të dyja të dhënat krahasimore të cilat tregojnë që numri i punësuarve në sektorin publik është shumë i lartë. Pse bëm këtë analizë? Për theksuar se nëse qeveria parashikon që të rrisi këtë pagë 900 euro, kjo reform që qeveria e parashikon të realizoj, do duhet të shoqëronte me reformën e burimeve njerëzore dhe njëkohësisht me reformën strukturale. Sepse, e para, kemi rritjen e cilësisë së shërbimeve digitale dhe të numrit të shërbimeve digitale që nënkupton ka nevojë për më pak punonjës. Po. E dyti, popullsia po tkurret. Dhe treta, rritja e pagës do të thotë që duhet vimi bazë rendimenti ose produktiviteti në punë. Pra neve nuk kryejm asnjëri nga këto dhe vijojmë të kemi jo vetëm normë më të lartë të të punësuar në sektorin publik, por edhe cilësi të dobët të sektorit publik në ofrimin e shërbimeve.